Dëshironi të zhvilloni një aftësi të re dhe të gjeni shpejt se si mund bëni diçka që nuk e dini? Këtu jemi në Mëso Falas me Olsin, Belmën, Lisianin, Besianin. Ofrojmë tutoriale, tips and tricks dhe soft skills përmes videove të shkurtra në gjuhën shqipe në kanalin ton të YouTube 4 herë në javë. Të ndash nga vetja të rrit dhe të bën më të aftë për të kontribuar në shoqëri. Na ndiqni duke bërë subscribe në kanalin ton të YouTube